Tani, do t'ju bëhet sa pyetje kështu unë, çiftërore. A jeni xhelos për njëri tjetrin? Ça të them, Ermal? Mi fshiu të gjitha hallat të mia nga Instagrami. Shiko, kjo ka... Mora... I ka fshir dhe hallat nga Instagrami! Edhe hallat! E ti qa bëra pastaj? Mora të gjithë kushërirat në rend. Tash keni kujdes të se gjithë që ka mund të ndohë të dilë vazhdim. Kjo ka një histori. Pa dyshim që po... Shi, në fillim... Ishte si që sugjerimi dhe shgjenë që dëgjohë, mos mbaj njërës që si njenë Instagram, a kuptonë dhe... Rob Kot. Ky, në më dhe një indiferent, shumë të mua, ka për ishë bëqa të duha është ta. Pa. Oke, i pyte një 2-3 njëf, se njëf. Edhe po gjëmoja këto me Arusha, i ke përësish ato fotot me Arusha, ato të profilit? Ata e më të rezikshme, ato me Arusha. Kur shof një fej më rarë malë, që dhe thëmë, bombë. Po? Edhe nuk e pash fare mbi emrin, direkt e unfollow. I ra të rrishive, kuptën, në shkronjët e para. I dhe është unfollow, pasaj të ashtë të pysi herë, i dhe është, orë kush është kjo se e hosha, i dhe është. Që dhua dhe kjo është halla ime, dhe? Mos, moj! Halla? E thejmi dhe halla kush është. To po. Në. Zakja. Zakja është piktore, është një njërë, Zakja Prejtvuka. Ledzoj e emri në saj, po fotografin nuk kaloj të mbi emri. Ta shirat e rrishive dhe... Dhe e bugra është që të njëtë në hau, për pak e kam heqër dhe herë në dytë. Nuk e kam faj në unë që, ato... Ti që ke pandrejshme, e ndave njëri unë nga fisi. Ndava e bashkova prapë. Dhe normal, se... Edhe vajta i kërkova dhe falje haus. Thash më falë, se këshu është. Keq kuptim. Filimi ndryshimit është kur ti kupton dhe me tënë se qafar drejsh një liu je. Se për shaka. Mirë, qarë kërkesa shkeni ju nga këto të shudishmet për një tjetërin? Keni pas dhe një eni ti për shumë? Unë kam shumë shetësime, shumë dole tu. Këmë e thënë, të dasho është gencin në trup, nuk e di fiksa tatuaje, ka pa fund. Dhe... Të si hyjë i ertë janë umrosh i ertë gjithë. Ka gjithë. Tatuajet. Këshu, një. Po më dëgjo se kam të numri, e kam të përmbajtja. Po që ka? Ka gjithë burrat e dynjas, është muzej historik, edhe nuk më ka mua aty. No! Muzej. Ore fillon nga Skënderbeu, e. Kjo është mirë, imaginojë ta kësha bëjë o Skënderbeu, po Donika Kastriotin. E të se spjegoja që është Donika, pas dajë.